Dhe vazhdon prapë. Vajta, kalova, o gjithë Sicilinë, o askund s'takova. Si? Mam, Ka? Shqipërinë. Ashtu pra, vajta, kalova, se në gjë janë të kënu. Gjithë Italinë, se 100.000 qytete, askund s'takova. Si mam, Shqipërinë. Nga emocioni. Hajde grue. Jepi. Dyma. Ka zë potencialin dështak? Dështak. Horror, këndimit me gjitha te tentativa, po pse? Kjo, ky është presion psikologjik. Sa është presion psikologjik? Dyma, e ke kapur shumë poshtë. Po shko shumë nalt. Se unë e të kapi, ku do që t'jetë unë të kapi, je në adresë të gabuar shpirti. Dyma në shaqe. Ja, e kapa edhe më shumë lartë. Në do... Timen, ja gjata Ja, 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 s'pëlqen, s'pëlqen. Hygertë E, lule, lule, bjeri shkurt, se Iko, iki, iki, se ma prishe fare atmosferën. 8 minuta kangë. Ah. Për 8 minuta unë shkoj dhe atje, Vokali të dështuar, më thënë. Sa i përket talentit, Jo, flasim realitetin. Dështak, dështak. Për që ta fali që je gruja jem, jemi në rregull. Burrë. Ta ka zonë buri qefin. E di me kë po flet? Po. Me grun. Me grun. Si dhe burri me grun kështu. Gruaja ka gjithmonë të drejtë. Kjo është nga emocioni, a je tu kuptu, të ndanë të gjitha gjërat, a jemi bashkëjetesë dhe të drejtat e barabarta. Po. Dhe unë jam burri i cili jam dëshmia më e gjallë dhe e vërtetë. A që ashtu? A, që ashtu është? A ki arsye mu anku? Jo. Faleminderit për mikrofon. Nau. Moj edhe llafet mu kanë lidhë. Nau. Vret Zoti të ankohen për ty. E që ashtu? Burri s'kalon vetëm kur gjo. Prandej unë jam burri ideal. Se lan enët ma. Jo veç pse la enë. Ah. Dhe për shumë gjona tjera, ke parasysh? Ah! Lira është e vogël, pa e ka peshën e madhe. Vera mirë në butë të vogël. A, mirë mëngjesi, a pse sa mirë e di? E, di, e di. E, po normal se Edhe violina e vjetër në gjertingujt më të ëmbël. U, të halupin. Edhe vera sa më e vjetër aq më e shijshme. Po, sa Ke e parasysh tani? Po. Dhe janë si lidhen proverbat popullore ka thënë. Pra, mund t'ishte edhe më romantik se kaq, po hajt më. S'kom qira se të kësha kalzu në drejt. E, bë gjallë. Mos ma qelë gojë se ma ndej unë jam asim, që si thojnë, Lamborghini, 600 km në orë. Qa mu ka pikë që kë numër 600 për gjithë qka ndroje pak? Oh, Ardit. Bjerë mi një dhe qira, këtu të kallëzojnë e ty qka është romantique. Po na mos e se kam... Qka e ke la? Atë po. Me njëherë kish vlu këtu dhe qira, fustani kuq, robat e zezat mijat, një karanfili kuq. U, karafil, ja, ja. Do të trëndafil. Trëndafil, dhe ka me to, mos ma ze për të madhe. Okej. Edhe kish, me njëherë Whitney Houston, I Will Always Love You. Au! Ta kisha kallëzune ty më Ishi ndej qefin. kokër. E. S'kishe pas kohë as me fol. Më vjen keq? Dy man, dy tigana, në dorën time, ja zgjata njërin, Ardit time. Time, normal. Pastaj vazhdojmë me dy tenxhere. Do i bëjmë dritë, si që jemi vetë. Jo, jemi nervozë dhe s'po bëjmë qere. E lule, e lule, oh. Vetëm me tenxhere në dorë. A di që po më duket vetja se kur jemi tu punu në sallon dasme. Fiks. Ja, se mbaruam, me këto të dyja janë. Mbaruam, i mbaruam. Po me burin ti s'e bën hesap. E, Se na jemi të shpejt dhe... Po, qa zgjedh? Prit pak, Qa budalla që jam unë? Na jemi të shpejt dhe efikas. Oh, Uf, uf. Kjo ishte shumë shpresëdhënëse. Uf. Kujdes. Jo mësu me. Jo mësu. Ose vritesh, amon. Jo mësu mu pre, mu caftu një rast. E kom recet. Pa një gisht, pa një kom, zakonisht unë ato e kom obligative. Jes pa naj gisht. Gjeti kjo kënga, na kujto një këngë tjetër. Hajde. 6 milion. Shkodrane, shkodrane. Shkodrane me dridhne. Pa. Me vokal tundë. I jare prej Shkodre. Ku të janë një, hajde. Unë në më kujto ti në një. A je gruja jem? Duhesh me ditë. Ja. A, po ha, pra më kujto. Hajde pranvera filloi me Dhe bilbili nis me këndu Pranvera filloi me Mos ma ndro tekstin Dhe bilbili nis me këndu Një jo drandofilja e pa Drandofilja Po pra! Nërënëra që tujmë shikju O shpirt, sa të du Se mi kap kaq poshtë Po këno ma Ti je profesor Po këno të këno Kape në tonalitetin e grus Me kapu në tonalitet nalt I djegi mikrofona Jo lart fare, jo Çik më lart Qiko me lëshu zonin unë ta ma kapun Unë e kam këtu Foni ju merr aty ne Hajde, kape këtu. Men t'ja u qesë. Sa të du... Je shumë lartë, S'bashku jetën me kalu. Këtë e dedikove për neve, apo Po, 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 po. Kjo është dedikim dhe e marrë personale. Oh, sa, sa më shijoj. Sa njeva. Po. Qysh e qa puna e mirë? Majër, majër. Që kjo kur je shqiptar, tamam. Qysh duhet këte gjuhën? Sepse i takoj të gjitha viseve. Aaaa! Çfarë kombinimi perfekt jam. Edhe i Shqipnisë, edhe Kosovar, edhe i shqiptar i Maqedonisë. Burin e ki me të vërtet specifik. 3 në 1! Qa thu? Po. Dhe Besa gjak... Di unë qa zgjedh? Prit pak, puro nga nëna, gjak pastër pejan. 4 në 1, më fal. Do me thënë me boka goca me ty, me që jam pejane, i bie t'jenë me doemos bukra. Pa tjetër. Mi ga gjyshes vet, në nënës tem, kukull del. Qika stritit i ka ga. Edhe mbesa e madhe. E Albani qika. Pa jo e vonë... Ajo ishte shumë e mirë ajo e madhja, e qurrelësja. Barbik është. Diona të dëna në jetë ma shumë ti. Mal, Elina, me që ra fjala. Shumë e mirë ishte. Kuku. Edhe... Edhe djali, po ajo binte sy nga kaçurrela. Po. Djali është si... është kombinim. Si nusja, qao moza. Po tani fillove me përshëndetje nga ekrani. Po edhe unë tash ka njëre. Unë nuk i, nuk i praktikoj, po kur vjen rendi duhet. Familja jem është. Gjaku jem janë. Kemi lavdin për këtë punë. S'ka lënë njeri pa përshëndet. S'më interesojnë tjerë. Unë s'përshëndes koshin e roshin, unë i përshëndes ata që e meritojnë. Shoqnin tem dhe familjen tem. Dhe për të tjerë nuk kam kohë. Njerëzit që i vlerësoj realisht. Sheu kry. Pëllë më. A i lajtëm grue? Yes. A sheh sa të shpejt e ki burin? Sa ekspeditiv që jam. Dhe këtë s'ma mohon dot zemra. Jo. Të lutem. S'guxoj. A që bëhet fjalë. Mm. E. Ti kem ti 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 themi gjonat troq. Troq gjona. Po. Ore, si fillon ajo që e kam qef unë? Ti më ki qef mu dhe kangën, cila është ajo? Kjo më... Mas punë shkon. Ti më ke braktisur... Aha, ku ka shku kjo? Qofshin haram ndjenjat e mija, se të dashnisë, ka një në pabesia, ke me u pendue, por atëherë ka me qenë vonë. E tuj lotue, ka vjerë me dashnia jonë. Na s'e bim punën me lotu se... U, na, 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 laj që këtë se nuk e pash. Qka me la? Qita. U bo gru, ti ke thonë. Ajde, nuk bëhet dysh fjala gru. Gruja është e shenjtë, duhesh me ngu. Aty ku duhet, kuptohet.